Ekstra lirë në Interex vaj 95 cent, patate e re kilogrami 59 cent, kaçik kilogrami 2,49 cent, lëng fruti 65 cent, fara lulledielli 79 cent, pashtet pule 39 cent, shampo trupi Nivea 1,99 cent, ngjyrë për flok 4,99 cent, litër toaleti 1,79 cent, gota 6 cop 3,59 cent, tupan elektrik 27,99 cent, gjoker 5,49 cent, Mbulez divani 6,99 cent, majic për meshkuj 1,99 cent, pijama për femra 3,49 cent, qant për meshkuj 5,99 cent, trenerka për djem 4,99 cent, Interex, ekstra lir, ekstra mir.